Kisha një fazë ku mbingarkova shumë nga muzika. Me thonë, ishte ajo koha kur unë nuk dilja i lirë në qytet. Prej shpis nuk dilja i lirë nga fansat, nga adhurusit, nga. Edhe thash të merrem me vete, pak largohem, disi, të qetësohem. Ka shqetësuar kjo? Ka marrë veten, po, goxha. Ankthe të tepërta, mësyshi, si thoni. Ke pas edhe raste të tilla? Po, mësyshi, unë mësyshin e konvertoj në energji të keqe. Mësyshi është energji të keqe që e merr nga syni i tjetër. Çfarë thoje me vetë? Kur qofin 500 veta me njëherë e thujnë wow. Ajo është mësysh. Mësysh. Po si e përjetoje pastaj ti në shtëpi këtë? Po pra me ankthe unë, me kisha ankthe në fillim pastaj shërohesha me pak me fe, pak me namaz, pak kështu. Me lexim. Ke pas nevojë të merresh me veten. Po, patjetër.